Gjendja e jashtëzakonshme është shpallur në rajonin Kursk të Rusisë, pasi një sulm i rrallë ndër kufitar nga trupat ukrainase ka vazhduar për të dytën ditë. Mijëra njerëz janë evakuar nga zonat kufitare, ka shtuar Smirnov. Presidenti rus Vladimir Putin sulmet i ka quajtur provokim dhe akuzoi Kievin se sulmoi me raketa ndërtesat civile. Duke folur gjatë një takimi qeveritar më 7 gusht, Putin e quajti operacionin ushtarak provokim i madh. Ndërsa presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, në një video të postuar të mërkurën mbrëma, e falenderoi ushtrinë ukrainase, duke i veçuar trupat për gjatë vijës së frontit, si dhe kudo që po vazhdo mbrojtja kundër ofensivave ruse. Sulmet e Ukrainës në territorin rus kanë qenë jashtëzakonisht të ralla që nga fillimi i luftës në shkurt të vitit 2022, Moska ka thënë se të martën rreth 300 ushtarë nga Ukraina kanë nisur sulm ndër kufitar në një pjesë të frontit që deri tani ishte i qetë. Raportohet se luftimet po zhvillohen në një qytet 10 kilometra brenda Rusisë.